Mes një morie lajmesh sa i takon rasteve treja me të infektuar me COVID-19, jo vetëm në vendin tonë, por duke ndjekur edhe këtë numrin sa shkon në të gjithë botën, hasim edhe lajmet që shkojnë paralelisht me të gjithë këtë luftë ndaj COVID-19 që ka të bëjë me gjetjen e vaksinës së famshme, teksa prej muajsh janë përdorur edhe kombinime medikamentesh që kanë treguar një farë rezultati, e gjithë vëmendja përqendrohet tani tek vaksina që do të jetë kushtuar dhe dedikuar 100% kurimit ndaj koronavirusit. Edhe paralelisht shumë kompani farmaceutike në gjithë botën kanë nisur punën prej kohësh në fakt për shpikjen e një vaksine e cila do të jetë efikase në parandalimin dhe imunizimin e popullatës. Deri më tani Organizata Botërore e Shëndetësisë ka identifikuar rreth 102 projekte të kompanive që po merren me kërkimin e avancuar për vaksinën. Në këtë situatë shtetet kanë nisur edhe bashkëpunimin mes tyre për të siguruar dozat për popullatën. Franca, Gjermania, Olanda, Italia kanë nënshkruar një kontratë me kompaninë farmaceutike AstraZeneca për të furnizuar qytetarët e këtyre vendeve me vaksinën e koronavirusit. Sipas të dhënave që janë bëra publike deri më tani, kontrata bën fjalë për 400 milion doza të vaksinës mundshme, e cila është duke zhvilluar në Universitetin e Oxfordit në Britaninë e Madhe. Për të analizuar pak sa gjitha lajmet, cilat janë vërteta, si është procedura për zhvillimin e një vaksine dhe ja u zhvillua, ja u gjet dhe ja u prodhua në laborator, si do të nisë edhe si do të funksionojë gjithë shpërndarja, ne diskutojmë në program sot me mjekun imunolog, profesorin Gens Sulçebi, i cili ka mbritur në studio. Mirëmëngjes se vjen, kënaqësi të kemi në këtë studio për të folur paksa për vaksinën. Ende nuk kemi një vaksinë, duhet të thënë. Në morinë e gjithë informacioneve që përgjithsisht dalin në rrjetet sociale, ne i klikojmë për të lexuar sepse kemi interes. Por duket se janë këto shtetet goxha të fuqishme që në fakt janë duke përballur edhe me shifra që janë goxha të larta sa i takon personave të prekurve dhe janë të gatshme për të aplikuar sa më shpejt vaksinën. Tani të gjithë këtë ngutin, le themi, këtë dëshirën për të shpejtuar në këtë situatë ku në fakt edhe numri i të vdekurve është goxha i lartë në gjithë botën, e shet panevojshëm apo të dëmshëm presionin për të pasur sa më shpejt një vaksinë anti-Covid, kur ende po flasim për një virus që e kemi ndjekur dhe kemi njohur në fare pak muaj. Tani duhet të themi që në fillim që vaksina është e vetmja zgjidhje e këtij problemi. Këtë duhet ta kemi të qartë. Për arsye se që ky pandemi të stopoj, duhet që të paktën 60% e popullatës botërore ta ketë në kontakt, jetë e prekur. Por që të ndodhi kjo punë ka dy rrugë, ose në rrugë natyrale, pra me imunizim natyral, e cila është një rrugë e gjatë, rrugë e gjatë sepse praktikisht për shembull në vendin tonë mbi 95% e popullatës nuk është akoma e prekur. Dhe nëse prekim rrugën natyrale, atëherë do duhet paktën 2 vjet. Atëherë minimumi është do të ishte fundi i 2021-shit. Për pritur, po, që të ishim afër kësaj shifre. Domethënë, do kishim dhe pak një vit e gjys problemet që kemi tani, ose më tepër. Ndërkohë që vaksina e arrin këtë 60% të imunizimit të popullatës në mënyrë shumë të shpejtë. Sigurisht dhe është zgjidhja e vetme. Dhe siç tha dhe ju, domethënë, po punohet në mënyrë intensive, të paktën 8 kompani në botë deri tani janë filluar në provat klinike në njerëz, edhe rezultatet janë premtuese, sepse për fat është një virus të cilit mund të krijohet një vaksinë. Në vaksina është vështirë, për shembull virusi HIV ose virusi hepatitit C, ndaj cilëve vaksina është akoma e vështirë dhe nuk mund të prodhohet akoma. Lajmi është që mund të ketë është një vaksinë e bërshme e realizueshme, edhe rezultatet janë premtuese, pra sepse qoftë provat në kafshë, qoftë provat njerëz kanë treguar rezultate pozitive, pra jep imunizim, jep antitrupa, jep përgjigje imunitare dhe besohet se kjo përgjigje imunitare do të jetë afat gjatë, mbi 2-3 vjet. Në fund të këtij viti, në fund të 2020-s, bëhet plus minus gati një vit që kur bota përball me koronavirusin, që do thotë nga fundi nëntorit, fillimi dhjetorit shpërtheu në Kinë, më pas në shtete të tjera, duke përfshirë këtu edhe kontinentin evropian. Një prapje të shpejtë, që do thotë kemi një vjetorin e koronavirusit. Përgjithsisht për vaksina ekspertët thonë, duke cituar ata, duke mbështetur tek deklaratat që ata kanë bërë, ka të bëjë me faktin që duhet paktën një vit ku edhe të merret më shumë informacion, të shihet me çfarë virusi ke të bësh për të konsideruar që vaksina mund të jetë në proceset në finale, në proceset e fundit. Dhe nëse do të kishim një vaksinë fund vitit, cilat do të ishin personat e parë që do duhet të nxitonin për të vaksinuar?
Tani në këtë rast këto etapa nuk ishin të nevojshme, se ky virus për fat njihej, do të thonë njiheshin kushëritë e familje, edhe kjo familje, edhe përgjigje imunitare ishte e njohur, pra dhe fazat që e realizimit të vaksinës po shkojnë shumë shpejt. Normalisht një vaksinë normale do të paktën 4 vjet. Po me përshpejtim mendoj se realizimi i kësaj vaksine do donte 20 dhe 24 muaj. Tani u bëhet akoma më shpejt, sepse ato 4-5 faza në cilat kalon vaksina po bëhen në paralel. Po bëhen në paralel. Prandaj që mendohet që kjo vaksinë do të jetë shpejt, edhe do të realizohet kryesisht, do të vi besohet në fund të 2020 dhe në fillim të 2021 do të fillojë të aplikohet në popullat shpresohet. Janë të paktën 8 kompani që po e prodhojnë, tani disa prej tyre, të paktën gjysmë e tyre do fillojnë të prodhojnë këtë vaksinë. Edhe do të mund të aplikohet pastaj në popullatën e gjerë. Nëse spitalet do të ishin në këtë moment që flasim me doza vaksinash kundër Covidit. Gati. Cilat do të ishin grupet që do duhet të mbanin radhën ose në radhë do të qëndronin të parët? Sigurisht, tani vaksina pra është vetëm zgjidhje, sigurisht grupet më të rrezikuar do të ishin parët. Pra moshat do të thoja mbi 60 vjeç ose mbi 50 vjeç, do të ishin të parët që duhet ta bënin këtë vaksinë, sepse ato janë më të rrezikuar nga ky infeksion. Por edhe moshat e tjera nevojiten ta bëjnë, sepse duhet të bëhet ai 60% që i famshëm. Pra në momentin që ne kemi arritur një 60 ose më mirë 70% të popullatës që e ka realizuar vaksinën, është imunizuar, atëherë ne jemi të qetë kjo pandemi quhet e përfunduar. Prandaj dhe e vetmja mënyrë për ta parandaluar dhe për ta përfunduar është vaksina. Është e vetmja mënyrë. Ndryshe ne duhet presim të paktën 2 vjet në mënyrë natyrale, pra imunizimi natyral i popullatës që të arrihet ky 60%, gjë që është me të vërtetë një vuajtje, sepse për ekonominë dhe për shëndetin njerëzor, sepse ndërkohë shumë njerëz do smuren, kemi humbje të mëdha në ditëpune, humbje jete, humbje ekonomie, domethënë ndërkohë që vaksina këtë e zgjidh për pak muaj. Por nga ana tjetër, teksa flasim për vaksinën, janë sondazhe që tregojnë qartë, edhe për çështje të tilla njerëzit në gjithë botën nuk e kanë problem të japin mendimin e tyre, sepse situata është e tillë. Në 7 vendet që janë shumë të fuqishme, dhe ka një sondazh që ka nxjerrë përgjigje. Francezët bëjnë veç nga gjithë përgjigjet që janë dhënë sepse janë skeptik ndaj vaksinës gjithmonë. Janë skeptik ndaj procesit kryerjes së vaksinës kundër Covidit. Dhe më të predispozuar për ta bërë janë italianët, britanikët, 78%, gati 80% e tyre, gati të gjithë janë dakord dhe i besojnë vaksinës që duhen bërë. Tani kjo ndarje me gjithmonë francezët kanë ngrënë bukë veç, duhet të thënë. Edhe në çështje të tilla e tregojnë. Ka të bëjë, si mendon profesor, ka të bëjë mënyra se si qeveria e këtyre vendeve ka menaxhuar situatën për të bërë këtë lloj ndarje? Ky është problem psikologjik, problem i psikologjisë së masës, domethënë. Duhet të themi që vaksinat kanë bërë një hop të madh në shëndetin njerëzor. Ato e kanë dyfishuar jetëgjatësinë njerëzore. Pra çka sa i bëjnë që kur lindin që nga 200 vjet që kanë filluar vaksinat e para, domethënë janë zhdukur shumë epidemi të cilët përgjysmonin jetëgjatësinë njerëzore. Pra vaksinat janë të domosdoshme. Është një koncept i gabuar që është futur, domethënë që vaksina mund shkaktojë dëme. Kjo është futur kryesisht një koncept nga një studim i gabuar, i cili u tërhoq pastaj, i cili tregoi që bërja e vaksinës së fruthit të rubeolës edhe të parotitit ishte e lidhur me autizmin. Ai studim doli i gabuar. Por u fut në psikologjinë sikur jep dëmtim të fëmijët. Fakt, nëse për fëmijët ne jemi të sigurt tani që janë të mbrojtur nga sëmundjet infektive, kjo është në sajt të vaksinave. Të vaksinave që bëhen të detyrueshme. Pra ju jeni kategorikisht pro kryes së vaksinave që janë në protokoll. Sepse është e vetmja zgjidhje për të qenë të qetë për sëmundjet infektive. Është e vetmja zgjidhje. Ndërkohë që në psikologji është futur kjo, por kjo ka treguar që kjo ka bërë që në disa grupe popullatës, pra të ndodh që nuk është bërë vaksinat në të rregullt. Sidomos vaksina e fruthit. Dhe kjo ka bërë që të kemi shpërthime të fruthit, edhe vdekje nga kjo. Pra, që fruthi është një sëmundje akoma më efektive se sa koronavirusi. Pra, duhet të them që është një gjë psikologjike e cila duhet evituar, sepse sidomos në këtë rast, në rastin e koronavirus, është një zgjidhje e vetme për këtë pandemi. Pra, është problem psikologjik. Kur dëgjon kështu
Doktor, sigurisht që dikush që sidomos ata që kanë fëmijë e thon, "O sa i prerë edhe me zë të lartë", thot profesori. Po gjatë pjesës ku jeni në kontakt me gjitha me familjarët që kanë fëmijë të vegjël dhe janë në fazën që duhet të bëjnë fëmijëve të tyre vaksinën, hasni shpesh në rezistencë sepse pjesë e gjithë diskutimi mbi vaksinën e frutit apo vaksinën që bëhet 1 vjeç, edhe prindrit shqiptar janë ata që friksohen me çfarë kanë dëgjuar, me çfarë kanë lexuar dhe me çfarë u thon ndoshta edhe miqtë të tyre apo familjarë që jetojnë edhe jashtë, ku diskutimi është po aq i nxehtë. Mund të mos duan të bëjnë vaksinën. Ju hasni shpesh në këtë stepje të prindërve? Është psikologji e shtrirë, e zgjeruar këto kohë të fundit. Jo vetëm në ato vende që thatë ju, por edhe në vendin tonë, sigurisht reflektohet. Pra, sepse për të qenë të vërtet edhe ne të rriturit, në momentin që kemi një vaksinë për të bërë, e bëjmë, po edhe ata që e bëjnë kanë një lloj dyshime, domethënë të shkon në mendje gjithmonë. Është një koncept i gabuar, mund të themi. Është një koncept i gabuar sepse vaksina është ajo që vaksinat ndaj sëmundjeve infektive janë ato që kanë zgjidhur problemet e sëmundjeve infektive. Të cilët kanë pasur një smundshmëri, një vdekshmëri të madhe përpara. Ato kanë zgjidhur këtë problem. Edhe perspektiva, edhe për sëmundjet e tjera, për sëmundjet po themi jo infektive, siç janë tumoret, që është një problem i madh, mendohet se është pikërisht problemi i vaksinave, ndërmjet modulimit të sistemit imunitar. Pra është një rrugë e cila ka bërë ndryshime të mëdha në njerëzim dhe që do vazhdojë akoma më tepër. Pra këtu janë probleme psikologjike të përgjithshme, por në fakt nuk ka asnjë gjë shkencore, nuk ka asnjë gjë të vërtetë në frikën për realizimin të vaksinave. Po në fund ditës ne nuk kemi mjek edhe jemi njerëz. Nuk mbarojnë teoritë konspirative asnjëherë, sidomos në lidhje me vaksinën. Po tani na vë të faj më dëgjon në këtë sens. Dihet që industria farmaceutike është një ndër industritë më fitimprurëse në botë. Në mos pas armëve vjen kjo me siguri. Ka një treg të jashtëzakonshëm. Edhe kjo gara e kompanive më të mëdha farmaceutike për të sjellë në treg, edhe kush e zbulon e para këtë vaksinë, me të drejtë i shton dyshimet tek e gjithë popullata, tek gjithë ne. Kur ta mendojmë që ndoshta bëhet për qëllime përfitimi më shumë se sa dëshira e mirë për të ardhur në treg edhe për të ndihmuar të gjithë popullatën të ketë një vaksinë kundër një virusi vdekjeprurës. Po pikërisht, për fat keq tani këtu ai elementi i lëvizjes i teknologjisë është fitimi, për fat keq. Këtu futet dyshimi, do të thotë meqense, por kompanitë farmaceutike prodhojnë dhe punojnë për shëndetin e njerëzve në radhë parë. Dhe pikërisht produktet e tyre, kërkimet dhe ato që ato kanë nxjerrë në treg dhe që kanë zbuluar kanë bërë me vërtet revolucion në shëndetin njerëzor, për shembull për sëmundjet kardiovaskulare, po themi për sëmundjet tumorale e tjerë. Edhe në fushën e vaksinave është e njëjta gjë. Me të vërtetë që ato janë shumë fitimprurëse për këto fitime, pastaj ato investojnë edhe në kërkim. Investojnë në kërkim, sponsorizojnë sponsorizojnë universitetet, laboratore kërkimor, pra futet pra qarkullon edhe prodhon edhe kjo shëndet. Në këtë rast nuk bëhet fjala për fitim, pra se siç e thatë ju, kompanitë farmaceutike kanë fitime, nuk kanë nevojë të bëjnë vaksinën ndaj koronavirusit për këtë punë. Po pse në këtë situatë nuk mund të ishin fitime të jashtëzakonshme në një botë të gjysmuar? Është një interes po themi global për realizimin e vaksinës. Pra këtu ka një mbështetje jo vetëm nga fitimi, këtu mbështetet nga gjithë shtetet e fuqishme, gjithë shtetet e mëdha, qoftë dhe organizata botërore të shëndetësisë, pra po shtyjnë, po sponsorizojnë, sepse është një problem global, një problem i madh. Nuk është problem fitimi, padyshim. Është problem sepse ekonomik global, problem shëndetësor dhe vetëm zgjidhje dihet që është vaksina. Dhe për fat është realizueshme dhe këtu duhet harrojmë këtë problemin e fitimit. Doktor, ndërkohë që vetëm një ditë më parë ne kishim në studio zëvendës ministren, zonjën Rakacolli. Po na të karike që e ulur. Dhe e pyetëm për imunizimin e popullatës, për cilin ajo tha se jemi shumë larg këtij momenti kur popullata të arritë të imunizohet. Ju e shihni pozitive nga kjo pikpamje, çështjen e imunizimit, dhe si komentoni shifrat aktuale që çdo ditë po rriten numri i të infektuarve? Profesoresh Rakacolli ka shumë të drejtë, ashtu është e vërtet, ne jemi shumë larg imunizimit të popullatës shqiptare. Pra, e thash edhe përpara,
nga disa sondime, për themi studime pra pilot paraprake, shumë pak në popullatën e gjerë shqiptare janë të imunizuar. Domethënë më pak se 5%. Ndërkohë që në popullatën në personelin shëndetësor kemi një imunizim rreth 8%, sepse ato janë në front parë në përpjekje me virusin. Probabiliteti është më i madh. Kemi një imunizim shkon deri në 8%. Në popullatën tjetër, e cila ka qenë e bllokuar, po themi, nuk ka lëvizur, përqindja e imunizimit është shumë e ulët. Është 9-5% në një studime pilot që ne po bëjmë tani. Pra, ajo ka shumë të drejtë. Pra, popullata jonë është e paprekur akoma nga virusi. Ndërkohë që në vendet e tjera ku bllokimi i shoqërisë ka qenë më i vogël, kjo përqindje shkon deri në 10%. Është më lart. Shkon nga 5 deri në 10%. Në disa qytete ku ka një densiteti popullate të mëdha, si në New York, shkon deri në 20%. Në Lombardi, për shembull, në Bergamo, është parë se deri në 50% e popullatës është e imunizuar. Pra, ato kanë qenë më në kontakt me virusin, që në fillim kanë qenë në kontakt, edhe kanë pasur një imunizim më të shprehur. Ndërkohë që ne patëm një bllokim të shpejt, që ishte i drejtë sepse evitoi shumë sëmundje dhe shumë humbje jete, në fakt. Por dolëm nga kjo, dolëm të pa imunizuar. Dhe dolëm me shpejtësi, pra, dhe pa u edukuar, do themi, troç, për masat që ne duhet marrim për të parandaluar kontaktin me virusin. Se virusi është midis nesh. Virusi është midis nesh, virusi nuk gushduk. Si do të imunizoheshim të mbyllur? Nuk është se kishim ndonjë opsion, vaksinë nuk kishim. Jo, imunizim ne sigurisht që nuk do kishim, por ne duhet kishim ishim edukuar për masat që ne duhet merrnim që të mos kishim këtë rifillim të infeksionit që ndodhet dhe ne mbas hapjes. Domethënë, masat janë shumë të thjeshta. Bllokimi i rrugëve të frymarrjes është një virus që transmetohet me rrugët e frymarrjes. Nxirret nga rrugët e frymarrjes dhe merret me anë të rrugëve të frymarrjes. Mjafton bllokimi i tyre, përdorimi masiv i maskës dhe distancimi. Ne menjëherë u hapëm, maskat u neglizhuan, u harruan, filluan grumbullimet e njerëzve dhe kemi një rifillim të numri i lartë i këtyre ditëve ju ka habitur se këtë po kuptoj. Që thot nuk je dakord dhe të shqetëson disi. 69 përpara 2 ditësh 82 dje. Ky fenomen para rebound, mund të themi rifillim, është një fenomen mund të themi fiziologjik, ecuri normale e pritshme e epidemisë mbas lirimit. Pra ne tani po bëjmë jetë normale, komunikimet e njerëzve po shtohen në normale dhe është normale, domethënë që dhe transmetimi i virusit të rritet në këtë mënyrë. Pra është e pritshme kjo situatë. Por shpresojmë se ndërkohë që njihet ky virus, shpresojmë që edhe ky virus nuk është më ai agresiv, nuk ka atë agresivitet si në fillim, ose ky është një fenomen që janë ulur pak nervat. Është një fenomen që njihet se duke kaluar nga njeri në njeri, ai pson një farë dobësimi. Shpresojmë jo forcim, por dobësim. Për arsye se ka dhe mutacione të tjera që mund ta forcojnë, por shpresojmë se jo. Dhe e vetmja zgjidhje në këtë rast është pikërisht respektimi atyre rregullave që janë thënë që në fillim, pra jo izolim, po distancim fizik. Për të gjithë ata që na dëgjojnë këtë mëngjes në lidhje me kujdesin që të gjithë duhet të kenë ende, duke qenë se virusi vijon të jetë prezant dhe pandemia nuk ka kaluar, për sa i takon edhe përdorimit të maskave ashtu siç u nënvizoni. Pikërisht, mesazhi është që ne po bashkëjetojmë me virusin. Pra, virusi është me ne, ai nuk është, më themi, i padukshëm, sepse çdo individ është potencialisht i transmetuesi i virusit. Pra, deri në 50% e individëve që infektohen me këtë virus janë asimptomatik, nuk kanë shenja. Deri në 50%. Pra, këto e shpërndajnë virusin. Një pjesë e mirë të tjerëve, të cilët mund shfaqin shenja të sëmundjes, e shprehin dhe nxjerrin virusin në fazën asimptomatike. Para se të pra ne nuk e shohim, nuk është si virusi i gripit i zakonshëm që mbasi smuresh fillon të nxjerr virusin. Pra virusi del në mënyrë të padukshme. Pra është mjaft ngjitës në këtë aspekt. Pra këtu dhe e vetmja zgjidhje është që të distancohemi fizikisht, të kryejmë aktivitetin normal, sigurisht nuk mund të evitohet aktiviteti normal, por
të distancohemi nga personi i cili tjetër që eventualisht mund ta transmetojë këtë virus. Ne me të vërtetë mund që mos smuhemi nga ky virus, por rrezikojmë të infektojmë të tjerë. Kështu që përdorimi i maskave është kryesor, distancimi fizik do thoya dhe përdorimi i maskave dhe mos grumbullimi i njerëzve është mjetet kryesor me të cilët ne mund ta përballojmë këtë epidemi derisa të fillojë vaksina. Mundoni të mbani distancë edhe kur lëvizni nëpër trotuare, megjithatë kur keni mundësi edhe hapësirë për ta bërë këtë gjë. Profesor Genci, faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne. Faleminderit. Ditë mbar edhe shëndet.